Rreth 180 krerë bagëti të imta janë azgjesuar në fermën e shtetasit Florian Bode në fshatin Shuec, pas konfirmimit të murtajës një sëmundje tepërngjitse dhe vdekjeprurse për kafshët. Azgjesimi u krye sipas protokolleve strikte veterinare, ndërsa Ministria e Bujqësisë ka izoluar zonën dhe ndaluar çdo lëvizje të kafshëve për të frenuar përhapjen. Dëmi ekonomik për fermerin është i konsiderueshëm, pasi kjo fermë përbënte burimin e vetëm të ardhurave për familjen Bode. Fermeri kërkon ndihmë, kompensim dhe masa mbështetëse për të rifilluar aktivitetin blegtorial. Nga ana tjetër, Ministria e Bujqësisë ka njoftuar se është duke ndjekur nga afër situatën dhe ju bën thirrje urgjente fermerëve për bashkëpunim të plotë, të mos lëvizin kafshët, mos kryejnë shitblerje nga ferma të tjera dhe të respektojnë masat e blegtorisë në fermë, pasi ky është një hap jetik për mbrojtjen e tufave dhe për ndalimin e përhapjes së mëtejshme të kësaj sëmundje shumë ngjitse dhe shkatruese për blegtorinë.